Unë jam Flamur Shala dhe kësaj radhe flasim për kufizimin e ndarjes së punës nga madhesia e tregut në rastin e sherbimeve. Një video më herët kem folë për rastin e produksionit. Kësaj radhe për sherbime. Pse? Një treg, për shembull, si Zvicra, këtu paguen 70% rrogave në sektorin e sherbimeve. Do më thonë, sherbimet janë shumë të rëndësishme. E pra, e kem pa në videon ku flasim për produksion që madhësia e tregut definohet nga infrastruktura. E pra, tash është pyetja se çka është infrastruktura në rastin e sherbimeve. Çka është në rastin e sherbimeve rruga? E pra, përgjigjja është kjo. Është gjuha, guha, do më thonë, gjuha hap rrugë. Për me kuptu këta, dojmë me marë si shembull një dizajnere. Dhe ajo dizajnere e ka mësu profesionin me vizatu si shembull paketimin e një produkti, cilën fytyrë me marë për atë produkt, çfarë teksti, si me shkrua tekst, pse se ajo rrit paka shumë shitjen. Mund me rrit besueshmërinë të klienti. Shkon në shitore dhe sheh aty disa produkte, edhe cili produkt po ta mush synin mas pari. Edhe blen që ato. E pra, kjo dizajnere tash, në një rast ku e flet vetëm në gjuhë, e shohim se çfarë madhësie ka tregu i saj. Në rastin e dytë e flet edhe në gjuhë dytë, edhe çfarë dobie ose çfarë ndryshimi ka ajo për tregun e saj. E pra tash, ajo flet, si shembull, vetëm gjuhën Shqipe. Tregu i saj kufizohet në botën shqiptaro-folës, shqip-folës. Edhe ajo merr tash, për shembull, krejt klientët potencial, do të thonë, kanë mundet ajo me fitu si klient, edhe në fund i dalin në listë vetëm dikon, nashta 100 firma. Do të thonë, tregu i saj kufizohet përmes gjuhës. Pse? Sepse ajo duhet për me u marrë vesh me atë palin me të cilën hin bashkëpunim, do të thonë duhet me marrë vesh me ndëgju njëri tjetër se çka e ka dhënë. Është departamenti i marketingut në atë firmë, se i ka ato kërkesat e veta, thotë na po e dojmë këto, kështu, ashtu. Është departamenti i shitjes, ata thonë na tekst nuk guxon më kon shumë i madh se ajo po na prish pak. Po dojmë më shumë më kon për shembull aty një pikturë e madhe. Teksti sa më i vogël. Tjetërnon vinë të një ata të departamentit legjor e thonë, ja, tekstin më shumë nuk bën me shkurtu, sepse tani na nxjerr problem, kem problem me ligje, do të thonë aty duhet me ka negociata, duhet me fol, duhet me marrë vesh njëri tjetrin, duhet me fol, duhet me përdor gjuhen për me marrë vesh njëri me tjetrin. Po edhe duhet, tash e ka kry kjo vajza dizajnere, e ka kry tash atëfar dizajnin për produkt, edhe ta shkon të klientët, edhe klientët potenciali merr 2, 3, 5, 10 vete dhe i thot, hey, ky produkt me këtë dizajn, apo mundë me ta marrë vëmendjen. Ata, do më thonë, po ta shishmon me marrë tash këtë produkt me ble këto, me desh me hangër, apo me pi këtë produkt, ose me përdor për çka do të qoftë ai produkt. Do më thonë, duhet aty më marrë vesh. Pse? Se ashtu na shkon bashkëpunimi më mirë, vetë fjala po thotë me punu bashk. Pse? Aty duhet me punu bashk, duhet më marrë vesh për produktin, për dizajnin, është sherbim ai. Dhe ashtu mund me pas një bashkëpunim afatgjat. Për nartë e firmës të një normal se japin referencë, thujnë, shko të kjo dizajnere, sepse kjo punon ashtu si duhet. Për kundrazi thonë për nartë e firmës, ja, me këto mos punon. Me thonë, një herë e bën atë gabim edhe djegësh. E na po dojmë me menu, afatgjat, dojmë me fitu pare, jo vetëm sot e nesër, po për një kohë më gjatë. Po këtë tjetër tema, po rrim të kufizimi i madhësisë të tregut përmes gjuhës. E pra e pam, tash kjo vajza, potencialisht 100 firma i ka si klient. Mundë me pas si klient, po ka edhe konkurencë prej tjera
vajzave dhe djemë që e kanë mësu profesionin e dizajnerit. Tash çka mundet kjo me bo për me rrit tregun e vetë? E mëson për shembull edhe një gjuhë të huaj. Mund të mësoj gjuhën angleze, frenge, po thojmë tash e mëson gjuhën gjermane. Nëse ajo e mëson gjuhën gjermane, tregu i saj rritet në për një vend që i ka 100 milion banor, nëse marrim, më thonë, Gjermaninë, një pjesë Zvicrës edhe të Austrisë. Pse e mëson ajo gjuhën gjermane? Për me mujt, me u marrë vesh edhe me klienta që ka jenë atje. Edhe ajo të një shetë shërbimet e soja si dizajnere, me një çmim më të lartë atje, pse? Se atje në çmimet më të nalta, pse e kjo tjetër të inflasin për këtu në videot e ardhshme, po, dhe më thonë, kjo orientuhet tash atje. Edhe në vend që mi pas vetëm 100 klienta potencial, i ka nashti 10.000 firma në dispozicion, dhe më thonë mundet mi shkru atje me mija firmave, hej, unë du me ja u dizajnu juve produktin. Në rregull. Kjo dhe më thonë ke se qysh mundesh ti me rrit tregun tënë nëse je specializu në sektorin e shërbimeve. E pra, ajo çka është për produksionin infrastruktura, është për shërbimet gjuha. Kështu e rriti rrogën tonë kogja shumë nëse investon pak në mësimin e një gjuhe të reje, siç është gjuha gjermane.